Ministria e Zhvillimit Urban dhe Turizmit e Glantina Gjermeni është në një vizit 4 ditore pune në Paris. Vizita e Ministres ka si qëllim, rritjene numri të vizitorve nga Franca për të përfshirë Shqipërin si destinacion turistik. Në fushën e turizmit nuk ka patur më parë ndo një marveshje bashkëpunimi me së vendit tonë dhe Fransës. Gjatë vizitës të saj, ministri është takuar me senatorin Alan Richard, me operator turistik për të medias franceze dhe me komunitetin shqiptar. Gjermeni e një senatorin francez me reformën ligjore tash më të finalizuar në kuadrë të planifikimit të duke seksuar se reforma territoriale ka kërjuar apsiren e nevojshme për një menagjim më të përgjishëm të territorit dhe mjedisit nga njësit e qeverisjes vendore. Ndërka që Ministria bëri me dije se pejsajji naturor, kultura, trashëgjimia, kulinaria, bregdeti dhe mikëpritja janë vetëm disa prej vlerave të Shqipëris. E sot vendi si unë se pas Gjermenit është një vendi sigur që ofronë shërbime me të të konkurueshme. Gjithashtu bëhet me dje se duke filluar nga data 31 mars e këti viti do të vendose linja direkte fluturimi Paris-Tiran. Fluturimet të direkte mendojë se do të jenë një mundësi shumë e mirë për rritjere numri të turistve në vend. Gjermeni u shprej se për nëndë mujorin në e vitit 2014 në numri turistve francesë që kanë vizituar Shqipërin ka qënë bi 31.000 dhe nga bisidat me operatorët turistik francesë dhe ata shqiptar pritet që kënë numër të rritet për vitin 2015.